cifras. Eurodeputetja Shqipriote Eleni Teoharjo, se cila ju bashkua manifestimet ekstremist në Bularat, gjatë ceremonisë mortore të Kostandin Kacifasit, shpallët në ngrata në Shqipri. Vendimi për të mos lejuar më atë të hyjë në vendin tonë, është marrë nga Ministria e Brendshme, pas një kërkese të Ministrisë për Europën dhe Punët e Jashtme. Ky vendim vjen si reagimi detyruar kushtetuese ligjor institucioneve të Republikës Shqipërisë, ndaj shfaqjeve të përsëritura ekstremiste të eurodeputetes Eleni Theokarius, prononcimet e saj që nxisin urrëtitjen, cenimin e rendit kushtetues të vendit tonë, ngritjen e pretendimeve territoriale ndaj Republikës Shqipërisë, nuk mund dhe nuk do të mund të bëhen më në tokën e Shqipërisë. Mbështetur në procedurat diplomatike dhe konsulore, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme e Republikës Shqipërisë. Ky është rasti i parë që një deputet e Parlamentit Evropian shpallet e padëshirueshme në vendin tonë. Një ditë më parë, Ministria e Brendshme lajmëroi se e njëjta mas u mor për 52 shtetas grek, të cilët hodhën thirrje antishqiptare në ceremoninë e varrimit të Kacifasit më 8 nëntor dhe e bllokuan rrugën Gjirokastër-Kakavi. Burime të policisë thanë për televizionin Klan se të tjerë persona do t'i shtohen kësaj liste. Të njëjtat burime sqaruan se veprimet e personave të shpallur në ngrata janë dokumentuar nëpërmjet pamjeve filmike të agjentëve të infiltruar në turmën e ekstremistëve grek që erdhën në mënyrë të organizuar në vendin tonë. Mësohet se ditën e ngjarjes kanë zbritur në terren dhe agjentë të shërbimit informativ shtetror që kanë evidentuar personat problematik. Uniformat blu po kqyrin ende pamjet filmike të televizioneve që transmetuan ceremoninë mortore për të bërë të mundur identifikimin e personave të tjerë që kanë hedhur parulla antishqiptare apo që provokuan incidente. Emrat e 52 personave dhe eurodeputetes shqipriote ju janë shpërndarë të gjitha pikave të kalimit kufitar me njerë pas marjes së vendimit.